Zonja, dhe të tri, ky lajm që do të ndiqni në vim është shumë i veçantë, sepse unë sonte kam dhe një bashk prezantuese. Ato do ta zbuloj tani. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Unë jam Medina Sodulle. Po Medina, mirëmbrëma, mirë se erdhën në Klan Kosova. Me sonë gjatë, mirëmbrëma të djedhve. Sot edhe në Kosovë u shenju dita botërore e si Ramazan me një markë protestues në nëmëta. Kosovë më bëfte futi zotë drejtën time. Në kohazër të këti marqit një adresuam kërkisën tona për realizimin e të drejtave të barabarta. Për më shumë juftoj të ndikim sotë një vazhde. Kërkesat që imbajnë duar janë të ndryshme. Në këtë formë, me marsh protestues, antarët e shoqatës Down Syndrome Kosova po shënojnë ditën botërore të tyre të mbështetur nga Forumi Kosovar i Aftësive së Kofizuara. Në këtë protest, po e kërkojnë realizimin e kërkesave nga personat të prekur me këtë sindrom. Një se më, e cila do të vazhdojë, diren në zbatimin e ligjëve për realizimin e të drejtave tona. Kërkesë të ngjashme ka dhe kryetari i shoqatës së të shurdhërve. Shpresoj që kjo protestë mos ndalet këtu, thjesht vazhdoj drejtarëve në mënyrë që ta ndjejmë qëllimet tona drejt realizimit të objektivave të personave me aftësi të vizuale. Marshit protestues i u bashkua edhe avokati i popullit Hilmi Jashari. Unë besoj në vlerat e këtij shteti, besoj në vlerat e institucioneve tona, për të ofruar mundësi të barabarta gjithë personave me aftësi të vizuale edhe për mundësinë si pjesë e barabarta e shoqërisë kosovare. Protestuesit thanë se shpresojnë që ky marsh të jetë mesazh për institucionet e vendit që të marrin seriozisht në konsiderat zërin e tyre. Për persona unë e falenderoj përzemërsisht Medina Surdullin, e cila ishte sonte me mua. Medina, ke qenë fantastike. Vazhdo ta bësh këtë punë dhe sa herë që ti ke nevojë, unë të mirpres këtu. Faleminderit shumë për prezencën.